If you believe, you move the highest mountains, and I'm afraid.
un Girocaster. Kemi kënaqësinë të kemi prezent zonjën Mika Kryemadhi. Një femër e cila po motivon çdo ditë dhe më shumë çdo qytetar të cilin kërkon një të ardhme më të mirë për ne këtu, për Shqipërinë tonë. Me Maliaj, Tepelena, Përmeti, Këlsyra, Dropulli, Libohova dhe Gjirokastra, ju falenderojmë për pjesëmarrjen tuaj në këtë ditë të ndryshimit. Në këtë ditë, kur të gjithë ne në përmjet votës tonë t'i hapim rrugën të ardhmes, le ta bëjmë Gjirokastrën shtëpinë e të rinjve. Lëvizja socialiste për integrim i ka dhënë prioritet rinisë, i ka dhënë mundësi ideve novatore, mbi të gjitha ka patur prioritet figurën e gruas në politikë bërje dhe ky është një fakt i patjetërsueshëm. Më lejoni të prezantoj zonjën Freskida Xhako, një emër i njohur për Gjirokastrën, një figurë intelektuale për përfaqësimin e kulturës gjirokastrite. Fjala për zonjën Freskida Xhako. Për shëndetje të gjithve, për shëndetje kryetares së partisë tonë, zonja Monika Kryemadhi, që ndodhet mes nesh sot. Për shëndetje Libohova, Dropulli, Përmeti, Kërcyra, Tepelena, Memaliaj, për shëndetje Gjirokastra ime. Për shëndetje në këtë ditë sot, ku ne, por edhe mirat të tjerë, jemi në pritje të ditëve të fundit të fitores së madhe në datën 25 prill. Jam e sigurt që kjo fitore do të vi. Jo vetëm se mu besua sërish mbështetja nga forca jon politike, por falë mbështetjes tuaj, falë mbështetjes të çdo qytetari që kam takuar, të cilët e duan vendin e tyre. Dhe me votën do t'a kthej në normalitet, do t'i hapin rrugë integritetit duke e çuar drejt bashkimit Europian. Një ëndër e madhe të cilën rilindja po e pengon të bëhet realitet. Është pikërisht entuziasmi, shpresa, energjia e secilit prej jush, ato që do të vulosin largimin e rilindjes dhe hapjen e një epoke të re për shqiptarët dhe Shqipërinë. Ju meritoni më të mirën dhe kjo do të mundet pas datës 25 prill. Sepse vendosmëria dhe vota juaj për lëvizjen socialiste për integrim do të jetë ndryshimi madh. Ai ndryshimi madh të cilin e shoh dhe e shikoj çdo ditë në sy tuaj. Sepse Shqipëria është shtëpia jonë. Votoni numrin 6, votoni në vizjen socialiste për integrim. Ju falenderit dhe tani më lejoni t'i jap fjalën kandidatit Tepelenës, Eralda Lihaj. Përshëndetje dhe privilegj për mua të jem pjesë e listës kandidatëve të çartë të Gjirokastrës. Ja, kandidati,
Kokasa, përshëndetje Dropulli Libova, përshëndetje Tepelena me Maliaj, përshëndetje për me dhijim, përshëndetje në qyra. Tua në ratë të partë, falenderoj kryetaren e Lëvizje Socialiste për i të evrim, zonjën Monika Kryemadhi, që më bëri të mundur të kandidoj në qarkun e Gjirokastrës me këtë ekip që tuet. Juftoj të gjithë dhe të merrit masivisht pjesë në votime në datën 25 prill dhe të japim të shkimin e merituar kësaj qeverie që po na pinë gjakun çdo ditë. Votoni Lëvizja Socialiste për integrim, votoni numrin 6. Ju faleminderit dhe fitore. Dhe tani e jap fjalën kolegës time Mirvetes. Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje nderuar kryetare e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Ju ftoj të gjithëve të merrni pjesë masivisht në zgjedhje për të mposhtur këtë qeveri. Fitore në 25 prill. Fitore për të sjellë ndryshimin e dëshëruar prej shumë kohësh. Si një bije Gjirokastrës, ju kërkoj të bashkojeni masivisht në zgjedhjet e 25 prillit. Voto numrin 6, voto LSI. Le të mirpresim së bashku njeriu që nuk e braktisi kur Gjirokastrën, Vangjel Tavo. Never know you, never know. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest ocean. Mirëmbrëma të gjithëve. Të nderuar banor të qarkut të Gjirokastrës, faleminderit që jeni sot këtu me ne për të filluar që sot festën e madhe të fitores mbas 9 ditëve. 25 prilli është dita e fitores tonë, por njëkohësisht është dita e kapitullimit të sektit të rilindjes. Ati sekti që varfëroi Gjirokastrën dhe gjithë Shqipërinë, rilindjes që shpopulloi Gjirokastrën dhe gjithë Shqipërinë, rilindjes që ka nëpërkëmbur njerëzit e thjesht dhe jo vetëm, gjithë familjet e thjeshta dhe socialistët e thjesht, rilindjes që ka dhënë miliona e miliona euro oligarkëve dhe la familjet e thjeshta në varfëri të plot, duke menduar për të nxjerrë muajin. E pra, jam i sigurt që Gjirokastra në 25 prill do të votoj, ashtu si kurse gjithë Shqipëria, për të shporur këtë sekt. Miqtë e mi, bashk, jemi prej 25 vitesh bashkulltar. Bashk kemi ndarë probleme, shqetësime, halle dhe i kemi zgjidhur ato. Jam i bindur që do të vazhdojmë edhe mbas 25 prillit, që do të merremi me çdo problem të çdo familje gjirokastrite. Unë premtoj këtu sot, ashtu si kurse e kam bërë edhe publikisht, që mbas zgjedhjeve të 25 prillit, nuk do të ketë familje të qarkut ton pa patur një person të punësuar. Dhe jo vetëm aqë, do të punësojmë të rinjtë dhe të rejat, ata me arsim të mesëm dhe ata me arsim profesional. Ndërkohë që rilindja Gjirokastrën e ka lënë të varfër, familjet gjirokastrite i ka lënë të vuajnë në varfëri të plotë, nuk mjafton të kjo që falë politikës së saj, Gjirokastra është varfëruar ashtu si gjithë Shqipëria, rilindja i hoqi Gjirokastrës të gjitha pothuaj se institucionet, gjithë drejtoritë rajonale, pa drejtësisht dhe në mënyrë arbitrare, dhe i qoj ato në Fier apo në Vlor. Hoqi kohët e fundit edhe spitalin rajonal, hoqi edhe gjykatën e apelit dhe e qoj në Vlor. Boll më, ndal, ne do të ndalojmë të rjedhje të institucioneve, këtë largim të institucioneve nga Gjirokastra. Ne do të ndalojmë largimin e rinis që ky sekt i rilindjes i vrau shpresën.
do të rikthejmë të rinjtë dhe të rejat këtu në vendin e tyre, të punojnë dhe të bëjnë të krijojnë familje këtu në Gjirokastër dhe në gjithë Shqipërinë. Ne nuk mund të lejojmë më rilindjen që të fyej gjirokastritët, të fyej socialistët e thjeshtë, të fyej administratën duke i bërë presion që në qovë se nuk votojnë partinë socialiste në datën 26 do të largohen nga puna dhe do të kthehen në shtëpi. Në qovë se nuk vinë në mitingun e Latmandnis, zotit Rama, nesër në miting, atere do të largohen nga puna. Nuk mund të lejojmë që kësek të fyë e më Gjirokastritët. Unë i bëjthirje administratës publike, i bëjthirje qytetarëve të Gjirokastrës, të dali në datën 25 prill masivisht për të votuar, për të shporur njëre mirë këtë sekt famkejt të rilindjes që ka varfëruar, që ka poshtruar shqiptarët. Kam premtuar publikisht dhe po e premtoj edhe këtu, që do të kthejmë të gjitha institucionet, të gjitha drejtorit rajonale që janë larguar në mënyrë arbitrare nga Gjirokastra këtu në Gjirokastër, që Gjirokastritët të marrin shërbim këtu në Gjirokastër dhe në çdo bashki të qarkut të Gjirokastrës. Dhe ky është një premtim jo elektoral. Ju e dini shumë mirë që kur premton Vangel Tavo, ajo është fjalë mbajtur. Pra, unë jam i sigurt që këtu sot me ne do të ishin dhe qindra e mira të tjerë Gjirokastritë, pjesë edhe të administratës shtetërore se do të vinin me dëshirë. E kuptoj, i kuptoj shumë mirë. I detyruan që të venë me zorë në mitingun e PS-s dhe nuk i lejuan që të vinë këtu. Ashtu si kurse kam thënë për blerjen e votës, merin i lekët, se janë para droge, janë para korupcioni, por votoni në 25 për t'i larguar. Ashtu po them edhe sot. Ashtu po ju them edhe sot. Shkoni në miting, por jam i bindur që në datën 25 ju do të shprehni me votën tuaj mlefin, zemërimin e të gjithë vuajtjeve që 8 vjet ju ka krijuar rilindja. I bëjthirje dhe socialistëve të thjeshtë, atyre që janë ndier në këto vite po ai të fyer sa të gjithë Gjirokastritët e thjeshtë, gjithë populli. I bëjthirje që të mbështesin lëvizjen socialiste për integrim si të vetmen forcë të majt që kanë ngelur në Shqipëri. Të mbështesin lëvizjen socialiste për integrim dhe jo rilindjen, se rilindja nuk ka asgjë të përbashkët me Partinë Socialiste. Rilindja nuk është e majt, rilindja është forcë e oligarkëve. I bëjthirje të dalin masivisht edhe njëherë në votime për ta mposhtur dhe për ta hequr njëherë mirë këtë forcë politike që ka poshtëruar, ka varfëruar dhe ka mjeruar shqiptarët. Në datën 25, të gjithë së bashku të japi mesazhin e fitores së madhe këtej nga Gjirokastra dhe ta përcjellim në të gjitha qarqet e Shqipërisë deri në Tiranë. Dhe në datën 26, të gjithë së bashku të fillojmë të punojmë për rritjen e mirëqenies së shqiptarëve, për rritjen e mirëqenies së familjeve shqiptare, për kthimin e shpresës te rinia, për një të ardhme më të mirë për të gjithë ne dhe sidomos për fëmijët tanë. Faleminderit dhe fitore. Dhe tani më lejoni që të ftoj kryetaren e forcës tonë politike, zonjën Monika Kryemadhi, e cila në fakt edhe pse jemi moshatar në politikë, jemi pothuajse në të njëjtën kohë. Unë jam inspiruar gjithmonë, jam frymëzuar gjithmonë nga forca dhe energjia e Monikës dhe të jeni të bindur që jo vetëm si opozitë, por edhe në qeveri, Monika dhe gjithë LSI-ja do të jetë më e fortë se kurrë dhe do të punojmë për të mirën e Shqipërisë dhe shqiptarëve. Faleminderit. Përshëndetje, motra dhe vlezër, Gjirokastrit, Vangjel, të falenderoj shumë. Në fakt, më shumë socialistë se Vangjeli, Monika, Aldi, Berti,
nuk mund gjejnë dot socialistët e gjithë qarkut Gjirokastrës për të patur shansin për të votuar në 25 prill lëvizje socialiste për integrim. Sot, tek vinim tani rrugës, më thot Vangjeli që nesër lartë madhnia paska takimin në orën 4 mbas dite dhe ka marrë gjithë administratën me firma për të qënë prezent. Ai nuk është as lartë madhni, as poshtë madhni. Ai është një në ike i cili shkatroj familjet shqiptare, shkatroj ekonomi shqiptare, shkatroj të rinë shqiptar që i largoj nga Shqipria dhe aq më shumë po shkatron çdo ditë dhe më shumë identitetin tonë. Sot tek vinim rrugës, një nga problemet më të mëdhaja është ajo që tha Vangjeli, hemoragjia e institucioneve të qarkut Gjirokastrës. Është shumë e vërtet. Është shumë e vërtet sepse nuk është e paqëllimshme kjo hemoragji. Nuk është e paqëllimshëm largimi i spitalit rajonal të Gjirokastrës drejt Fierit, sepse do t'i detyroj gjirokastritët te Pelensit, Limovitët, të gjithë dropullitët të shkojnë dhe të kurojnë në Greqi, kur ndërkohë duhet të kenë spitalin e tyre në mes të qytetit. Nuk është e paqëllimshme largimi i arkivave drejt Lushnjës, sepse kërkon tjetërsimin e gurve të sokakeve të Gjirokastrës, kërkon tjetërsimin e historisë shqiptare. Nuk është e paqëllimshme largimi i drejtorisë arsimore. Nuk është i paqëllimshëm çdo largim institucional, sepse Edi Rama dhe Rilindja kërkon të zhduki historinë tonë, kërkon të zhduki memorien tonë, kërkon të tjetërsoj flamurin tonë. Prandaj, ajo që është dhe më e rëndësishme, për të gjithë ne, kudo që jemi të mos ndalojmë në asnjë moment, asnjë sekond, të trokasim derë më derë, të bisedojmë me të gjithë njerëzit tanë, me miqtë, me familjarët, me qindra janë kthye nga emigracioni që kanë ardhur për të votuar. Dje takova në Laprak që kishin ardhur nga Franca, nga Gjermania, nga Amerika, po kthehen sepse e dinë që ndryshimi ndodh vetëm me votë. Ndryshimi ndodh me votën tuaj në 25 prill, duke votuar lëvizje socialiste për integrim. Të dashur miq, tek via rrugës nuk e prisja atë pritje madhështore nga djemte me Maliajt, të Përmetit, të Tepelenës. Dhe nuk e mendoja që vërtet do të kishte kaq shumë të rinj në këto zona. Ajo që parë shikojmë ne për ditë, janë fshatrat e braktisur, janë shtëpit e braktisura për shkak të mungesës të punës, për shkak të mungesës të zhvillimit ekonomis, për shkak të mungesës të zhvillimit të turizmit, për shkak të mungesës të zhvillimit të jetës së përditshme, për shkak të mungesës së dëshirës dhe vizionit për ta zhvilluar këtë vend. Sot më shumë se kur, unë jo vetëm që besoj tek ekipi fitues i lëvizje socialiste për integrim, besoj tek Elti, i cili ka marrë përsipër për të vazhduar dhe për qëndruar në krye të gjithë sfidave në përmet. Besoj ke Elkida, një vajzë e re, e cila merr sfida të forta për të përballur me rilindjen, po për të përballur me padrejtësinë që i bëhet gruas dhe vajzës shqiptare. Besoj ke Mirvetja, një nga bankieret më të mira, të cilën e njeha në Tiranë, por kur nuk e bëja lidhjen me Mirveten e Gjirokastrës. Besoj tek Berti, një ishu shtarak, që me disiplinën e tij jam e bindur që do ta nxjerrë fortë së pari LSI-n me Maliaj. Besoj ke socialisti.
besoj ke socialisti Aldi, i cili më shumë se kushdo tjetër, e di që vota për LSI-n është vota socialiste e vërtet, sepse socialistët e vërtet e gjenë veten e tyre tek LSI-a, e gjenë veten e tyre tek solidariteti që kemi ne me njëri tjetrin. Besoj tek Vangel Tavo, besoj tek Vangel Tavo, sepse besoj tek Vangel Tavo, sepse unë dhe Vangeli jemi themelues të Partisë Socialiste dhe të Forumit Rinor Eurosocialist Shqiptar. Kemi aspiruar dhe kemi luftuar për vlerat e solidaritetit, për vlerat e socialdemokracisë. Dikush më shpejt, dikush më vonë, po ja si erdhi dita që sot të gjithë socialistët e 90-s, të cilët u ngritën mbi atë vlerë që besonin tek socialdemokracia dhe ecëm në të njëjtën rrugë, diku me një kthesë më përpara, diku me një kthesë mbrapa, dhe sot jemi të gjithë bashkë, të gjithë nën siglën e Lëvizje Socialiste për Integrim. I pata thëmë Vangelit që gjithë ky entuziazëm në Gjirokastër është një mrekulli, sepse ky entuziazëm në Gjirokastër është shumë e vështirë ta kesh. Jo vetëm në vitin 2021, po këtë entuziazëm ka qenë e vështirë për ta patur dhe shumë vite më përpara. Sepse Gjirokastritët, Tepelensit, Memaliaj, Libovito, Dropullitët, emocionin dhe mbështetjen e kanë me këngën labe, po kur mblidhe dhe brorasin të gjithë bashkë për të sjellë ndryshimin, atëre ai është një uragan i papar, i cili nuk mund të ndalet më. Uragani i ndryshimit do të jetë në të gjithë Shqipërinë dhe i pandalshëm. Ngjyra e kuqe e flamurit LSI-s, që është e njëjtë me ngjyrën e kuqe të flamurit kombëtar, do të jetë ajo ngjyrë që do t'i japi fitoren jo vetëm Lëvizje Socialiste për Integrim, jo vetëm opozitës, por do t'i japi fitoren rinis shqiptare që të kthehet në Shqipëri dhe ta bëjë Shqipërinë shtëpinë e saj. Ne angazhohemi për 5 prioritetet tona, të cilat janë të vogla në dukje, por janë shumë të prekshme për qytetarët shqiptarë. Ne angazhohemi për këto programe që ne dhe pikat të cilat i kemi të shkruar të zezë mbi të bardhë, sepse ne jo vetëm jemi partia e fjalës mbajtur, por ne jemi dhe partia që e konsiderojmë njëri tjetrin motra, vëllezër dhe si një familje. Dëgjoja rrugës tek via se si kopjonte sloganin e LSI-s, se si donte të ndiheshte në shtëpi Edi Rama. Si mund të ndihet në shtëpi një njeri i cili nuk ndërtoi kurrë shtëpi? Si mund të ndihet në shtëpi një njeri i cili dha me koncesion çdo pëllëm të Shqipërisë? Si mund të ndihet në shtëpi një njeri i cili nuk respekton gruan, nënën shqiptare? Si mund të ndihet në shtëpi një njeri që terrorizon mësuesët shqiptar, ata mësues të cilët do të përgatisin politikanët e ardhshëm dhe liderit e ardhshëm? Si mund të ndihet në shtëpi një njeri që terrorizon mjekët dhe infermierët? Si mund të ndihet në shtëpi një njeri që jep në këmbim të votës vaksinën? Si mund të ndihet në shtëpi një njeri që nuk e ka dashur kur këtë vend, por përkundrazi i ka përçmuar qytetarët e tij, përkundrazi i ka fyer qytetarët e këtij vendi? Prandaj un jam e bindur që ne nuk do të ndërshkojmë Edi Ramën si njeri, ne do të ndërshkojmë Edi Ramën fenomenin e kalbur të tranzicionit, ku me 25 prill
ne do t'i japim fund tranzicionit me votën ton për lëvizjen socialiste për integrim numrin 6. Zoti ju rujt ju, Zoti ruajt familje tuaja, Zoti e bekoft Shqipërinë dhe shqiptarët. Fitore në 25 prill, duke votuar numrin 6. Someone to lift you up, yeah, make right of the things you've done, 'cause on your own you'll never know, you'll never know. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water, the water. Believe you can move the highest. Thirrja jonë është një mesazh i drejtë për drejtë për çdo familje të qarkut ton. Dilni dhe votoni, mos e shlisni votën, votoni për të ardhmen e fëmijëve tuaj. Ta përcjellim mesazhin ton në çdo shtëpi, në çdo qytetar dhe qytetare të qarkut ton, këto ditë mbetura deri në 25 prill. Votoni numrin 6, votoni LSI-n. Faleminderit të gjithëve për pjesëmarrjen tuaj. Say that all you need is faith, but it's almost like you lost your way. Took a few wrong turns, took a few breaks, falling behind now looking for grace. 'Cause you need someone to lift you up, yeah, make right of the things you've done. 'Cause on your own you'll never know, you'll never know.